Gene familiară, că ești scandalos de prost, se bucurită în știri era. Bucurită nici ardien, era ce se poate. N-a ca și suia șmose. N-a ca dărmundă, că ndiare iar zăvă. Противник цей хіврії, це ж він не діалігу. Баш не ніжте вет, ми шіптар вет, ніжте бути, він діз єден. Кіошт, фатки ці я мови, як цей попол, про сі сей прохачені клас політики, шум ме попрдєчме. По бонсір, де по тергонде, ма сан, лако порсіне сай. Кіо фатки ці я мови. Тоен лотет, е комунізмі діє, тоен лотет е неокомунізмі цот. Прандай, мос ешті, млізори, зе боните діту, кті пуштетіт поштор. Greva sa ka filluar. Ne do të flihomi si që kemi hudhë dhe shorti dhe do të vdesim për të drejtat tona. Pritet që trupi i ti të vi ditën e martë, nuk është e sigurt, po kemi një konfirmim që ka mundësi të vi ditën e martë. Nëna e ti qante dhe ne i shprejmë gushtrimin dhe i qujtëm nënën tonë. Ajo çdo moment, çdo njëri nga ne do të qujë djalin e saj. Humbja e Lirak Bekos nuk është humbja e familjes ti, nuk është humbja e stresës të përndjekur e politikë, po shumëja e gjithë shqiptarëve, sepse veprimi ti ishte një veprim i ndërgjeshëm, i qytetarit të ndërgjeshëm, jo i njeriu të dëshpëruar, po i njeriu që ishte ndërgjesuar për padrejtësitë që bënte shteti kundrejt shkretëve të rive dhe drejtëve të njeriu. Sali Berisha, ti je personi i drejtë për drejtë, ne të burgosit politikë të drejtojmë gishtin tek ti, ti je përgjegjësi i drejtë për drejtë i vdekjes së Lirak Bekos, ti je përgjegjësi i drejtë për drejtë i krimeve të bëra deri tani. Dhe krimeve të bëra që nga Remzi Hoxha, Gërdesi, njerëzit që e vranë mes bulevardit, i shtohet akt akuzës tënde dhe vdekja e Lirak Bekos.